Kam qenë i martuar edhe kisha një lidhje jashtëmartesore me një tjetër. A më kupton? Të kuptoj, por i martuar dhe u dashurove me një tjetër? E, po jo se isha e ndarë nga nusja, ishim kështu të dashuruar që takoheshim, unë isha në shtëpi me familjen, a kupton? Njohta një vajzë tjetër që takoheshim, pinim një kafe, dilshim me fjalë për nevojat tona personale, si mund ta shpjegoj? Nuk ke si të ma shpjegosh, një tradhti bashkëshortore. E vërtetë. U njoftëm po thush afër për një vit bashkë, unë të hapë unë erdha atje për në Greqi, mora familjen dhe erdha për këtej, se me thanë drejtë e mori vesh nusja, edhe i vajti në shtëpi dhe e zuri për flokësh edhe kishte kanë gratë, a më kupton? I kam kërku falje, e më ka falë, nuk më ka faj gruaja, nuk ka faj asnjë, nuk.